Po normal, une, vetëm gjatë që kum thonë për ty kum thonë, deri sot i ke harxhu bateriat kot, edhe tash ja nise me fol veç sa mu ka për diçka, se une ty sen s'të kum bo. Të kum respektu që kum respektu Ilirin, do me thonë, ju kum respektu shumë mirë. Edhe edhe unë kam respektu të angën, vetëm një Okej, një në ditë rregull. edhe nesër me një të që erdhe te banaku, si mu duke sikur erdhe me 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 zanë vendin e, pa pa fol, pa si gjë, a kupton? Jo, ti Mu u duke kape. sikur është Unë të betova me një gjë që ti nuk besove. Tash, tash një njeri që ka gjak në trup të vet, Po. t'ju betohet dikush në Zot, ku me di Po. qa me kanë. Po jo me më varet që na na ka përplas jeta, Sidomos kur jena na ka përplas jeta me lloj lloj Jo, njerëz që bajnë be sidomos gjithçka. që kur jena para kamera, Po. edhe një person të bën be në Zot, Po. qysh del ai personi nëse po rren, qysh del? Po normal që ka me dal keq Po me mirë, e ti, me ba unë be në veç Zot, kum me ba thonë ti, nëse me ba ki be në pak Zot, gjak në trup tonë, me një ba person be të betohet në Zot, me do ba me thonë, veç duhet mi besu, se nuk me nuk ba be në Zot edhe jashtë kamerave S'bën, do me thonë, me ba be në zot rren, do me thonë, nuk bën, edhe jashtë kamerave, se nuk është vetëm efekti i kamerave dhe po, sjell më mirë, dalim mirë. Qyre, mas pari me ba be në zot për kësi gjana të kota nuk bën. Po pra. Unë thjesht, kum pas respekt për ty, edhe dashta ti me besu që të Do me thonë, s'ke mo. Që ne nuk kum pas, nuk kum pas punë me Do me thonë, s'ke Kristin. mo. Ha? S'ke mo. Nuk kena, nuk, unë normal, respekt kam, amo kum pas, për me, kum pas një mendim shumë të mirë për ty, të në mënyra qysh une të betova në zot për një sen që une nuk, nuk, nuk ju kisha betu dikuj në zot, apo kupton për senet kota, të betova në zot për qatë sen, edhe prita pej anës tane, thjesht me besu.